Betohen. Zonja Rraboshta. Betohem. Gentiana Cakrani dhe Jetmira Rraboshta do të jenë dy deputetet më të reja, të cilat do të ushtrojnë detyrën e tyre vetëm për një muaj në Parlamentin e vjetër. Cakrani mori mandatin e të ndjerit Bashkim Fino në Fier, ndërsa Rraboshta zëvendësoi Tom Doshin, i cili u dha dorëheqjen nga mandati i Shkodrës të 2017-s pas presionit ndërkombëtar. Pavarësisht se do të jenë vetëm një muaj në parlament, kartoni dy deputeteve të reja do të jetë i rëndësishëm për Partinë Socialiste, pasi do të rënditen pro raportit të komisionit hetimor për shkarkimin e Ilir Metës nga posti presidentit. Mardhin e PD-së dhe LSI-së në parlament, kreu grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Balla paralajmëroi ndryshimet të tjera në Kod Zgjedhor. Me opozitën në shtator, na bie përgjegjësia që të fillojmë me njëherë punën për një komision të posaçëm të vijimit të reformës zgjedhore. Votat e shqiptarëve numërohen nga numërues politik, duhet të marrë fund një herë për gjithmonë me zgjedhjet e fundit që kemi zhvilluar. Që në zgjedhjet e vitit 2025, edhe çdo qytetar shqiptar që jeton jashtë Shqipërisë të ketë të drejtën të votojë. Pasi u përdorën në parlament deputetët e opozitës për të votuar të gjitha nismat ligjore të socialisteve, në seancën e fundit të majit, majoranca e kujton atyre që të shfrytëzojnë fatin e rastësishëm të deputetit edhe në këto pak ditë që kanë mbetur. Sa të rrosh do të mësoq, jetën dhe një muaj e ke, me sa duket nuk e për të mësuar nga rregullat dhe mos më bëj si cup mua, se kur të shoh çka që më dukesh, kur të jo që i remendukem, thot populli, dakordo?